Prandaj, problemet vëllezër ndershëm ta dini se kur njëherë, për derisa jenë këtë dunjo, asë njëherë nuk zjedhen probleme. Gjdo herë ka me pat probleme edhe sprova të reja. Sa ta zjedhë një problem, ka me dal një tjetër. Për këtë shkak, asë njëherë mos thuj, se ka me adhuruar Allah unë kur ti zjedhi problemet. Derisa të martohem, derisa ta boj këtë, derisa ta boj atë. Derisa disa e konë ma interesant, disa ma të vjetër. Derisa të shkojnë haqët. Si dal penzi 67 vjet, 65 vjet, shkojnë haq edhe inshallah do përmirësohen. Kush ka dhënë garancë se ke me emrin gjithatë kohë? Edhe kush ti ka dhënë garancë se pasi që të martohesh ke me filluar me ibadet? Sepse ka një pjesë e njerëzve të cilët e kemi pa me sytë e tonë dhe e kemi ndëgjuar me veshët tonë, pas martesës e kalon rrugën Allah subhanahu teala. Ja ka kthi shpinën fesë Allahut. Këndqejnë me një saf me ne, u lidhshin në namaz, sot nuk janë. Ku janë? Pritshin t'ju vijë martesa. Kur ju erdhë martesa, ju erdhë edhe një vargi problemeve, mbi qafën e vetë dhe çka? U larguën prej rrugës Allahut subhanahu teala. Krejt çka dal nga dal. Edhe ne, ata i haruam si njerëz. I haruam se kanë qenë një ditë në mesin tonë. Pse? Për shkak se ndryshimi nuk erdhë për një ditë. Erdhë në mënyrë graduale, kapak, edhe u largu, edhe ma nuk na bëhet bet, nuk na duket palidhje se ki nuk është mesin tonë. Sa e sa njerëz kanë qenë, nuk flasun për shembull për rrethin tonë, të cilën e njohëm, flas për jetësi për njerëz, secili për shembull i cili e ndëgjon këtë ka mundësi që ti kujtohet veten e tij një rast se filani ka qenë kështu ndërsa sot nuk është. Ndoshta ka qenë prej atyre njerëzve të cilët i kanë dhënë fllat vetes vetë dhe i kanë thonë, "A besë si të bëhet kjo, kam me filluar. A besë si ti në punë të marr vendim, ta bëj atë, ta bëj këtë, atëherë kam u pendu." Ndërsa krejt gjërat erdhën çështjet e dunjos. Krejt u bën edhe me vetura luksoze, i ndërtuan shtëpijat, i blejtën banesat, edhe çka? Kurxhom. E blejti së bashku me atë dhe dalaletin edhe humbjen. Allahu na rujt.